Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Falimin derit! Do befasojni ma të qinë do të trupit nëse filloni të konsumoni dy banane gjdo di. Ushimi shëndecëm nuk është gjithmoni shisha, por kur bëhet fjalla për bananen, kjo nuk është rasti. Si pas brajt sajt, ngrënja dy bananeve në dit mund të përmirsojit seriosisht shëndetin të uaj. Bananët ullin presionin e lartë të gjakut, sëpse përmbajnë rrët 420 mg kalium. Bananet janë të pasura edhe me fibra, gjë që largojnë dëshirën edhe për të ngrenu shqimet të tepërta. Bananet gjithashtu përmbajnë një dojnë një stështeja që zvogëlon në reksin dhe ju ndalon edhe shtimin në pesh. Ajo ull një velin e sheqeri në gjak duke rritur ndjeshmarin dhe insulinës. Nëse qenlizat dhe trupit nuk janë të ndjeshme ato nuk mund të thithin glukozën dhe pankreasi fillon të prodhoj atë sasimë të madhe. Nëse trupi grumbulloni në dyrën, kjo varet nga insulina e pranishme. Anemia shkakton zbehje e lodhje marje fryme. Vaj i saj rezulton tjetë gjithashtu edhe shumë problem për trupin të maj. Bananët përmbajnë shumë e kur i cili stimulon prodhimin e qelizave dhe kuqet e gjakut. Bananët gjithashtu përmbajnë në vitaminën B6 e cila regulon nivelin e glukozës në gjak, duke ndihmuar edhe njërzit me anemi. Bananët tretën lehtë, nërko amidoni rezistent që gjendën të banane nuk tretët dhe përfundon në zorën e trash. Ky shërben si një medium ushqyjes efektiv për bakterje të shëndec të zorës. Bananët mund të hajnë kur një person vuan nga gastriti dhe urthi si dhe rikthejnë mineralet e umbra ku një person vuan nga diareja. Bananet përmjësojnë në shëndetin shpirtëror, ato përmbajnë në tripofan, i cile nevojt e trupi në mënyrë që të mërë një serotonina, hormonin lumë të rrisë. Me satarish do banane përmban rrëth 27 mg magnes. Kjo mineral është përgjegjës për prodhimin e ndjeshëm të, të gjëndjeve shpirtërore dhe një gjumë më të shëndecën. Bananet janë të pasën me vitaminën B6, Me sa një banane e përmbarët 20% të evojsh të ajditore për vitaminën B6. Kjo ndihmon trupin të prodhoj insulin, hemoglobin dhe aminoacide që janë të nevojshme për kryimi në qelizave të shëndechme. Me qësë zakonisht me ndojme se portokalli dhe luleshtry dhe përmbajnë sasimet të madhe të vitaminës C, banane në vetë vete përmbajnë 15% të normës onditore të kësajlën dhe të rëndësishme. Kaliumi që gjende në banane mbron brënë nga ngërqet. Dërsa karbohidratët u japin gjyrë të mjaftueshme për të duruar edhe një stërvitje më të rëndë e intensive. Banania është një frut tropikal, i pa me vitamina dhe minerale. është një nga ushqimet më të konsumuara në botë dhe ofron përfitime të rëndësishme shëndetësore. Zakonisht besohet se banania siguron shumë kalori dhe kjo shmangët kur doni të bëne një djetë me pak kalori. Me gjitha konsumimi i moderuar siguron edhe përfitime edhe jo shumë kalori si besohajt. 100 gram banane kanë rëth njër 90 kalori, në praktik, përfitimet janë shumë më të dëmë shme. Në këtë video do të listojme problemet që banani asgjith më mirës dhe ilacet. Ky frut është një burim i pasur i sheqernave natyror, si dhe i pasur me kalium, hekur dhe magnes. Ajo gjithashtu përmba në beta-karoten, vitaminat të grupit A, B, vitamin C dhe E, fiber dhe karbohidrate. Problemet që bananja e zgjith më së mirë se ilaxhet janë në këto. Rregullon presionin e gjakut. Nëse një person konsumon shumë natrium për vetë se ka nivele shumë të ulta të kaliumit, ka shumë më të ngjarë që ju mund të vuani nga hipertensioni arterial. Banania është një burim shumë i pasur me kalium i cili siguron dozën e duhur në mënyrë që me kalimin e kohës të ndihmojë trupin të rregullojë natyrshëm hipertensionin. Përmirëson gjendjen e depresionit. Disa shkencëtarë kanë demonstruar përfitimet e bananës në trajtimin e depresionit. Triptofani që gjenden në banane sapo hyn në trupin tuaj, kthehet në serotonin, i quajtur hormoni i lumturisë. Zbardh dhëmbët. Në këtë rast është lëvorja e bananes, ajo që është shumë e dobishme. Pjesa e brënshme duhet të ngjitet në dhëmb dhe më pas të dalë jashtë që të vini rre rezultatet pozitive. Zvogëlon stresin. Ndryshimet metabolike që përjeton trupi kur vuan nga stresi shkaktojnë një rënje të niveleve të kaliumit. Konsumi për diqëm i bananes një në regullimin e niveleve të kaliumit në trupin të uaj. Lufton kaps lëkun. Bananet përmbajnë në një fiber dietike shumë të rekomandueshme për tretjen për të ndihmuar në pastrimin e trupit. Kjo fiber e quajtur pektinë përve që përmirëson tretjen zite eliminimin e toksinave nga traktit tretjes. Konsumi një banane në dit mund të marrë dhe rezultate pozitive për trupin tuaj. uaj. Lehtëson simptomat e menstruacioneve. Vitamina B ndihmon në zbutjen e simptomave para menstruale, ullin e dhimbjeve abdominale dhe shmangë gjithashtu mbajtje në lëngjeve. Për mirëson shëndetin e syve. Vitamina A që gjende në banane është shkëllqyër për përmisimin e shëndetit e syve. Trupi ka nevoj për dozat të përdiqme të vitaminës A për të parandaluar problemet me sy. Ndihmon për të rënë nga pesha. Bananët janë edhe një përbërës që t'japin djesin e ngopjes. Shia e saj e ëmbel ndihmon për të luftuar momente të ankti dhe uris gjatë ditave tuaja që keni vendosur të konsumoni. Bananët njëhen si një frut që si edhe përfitime dhe shumë për njerëzit që ndihmon edhe në rëshërimi në shumë problemeve. Bananja konsiderojt një nga frutat më të shëndechëm kë përshkak se Në përbërjët e sajnë ka proteinë, fiber, vitaminë A, B6, C, kalium, mangan, magnes, folat, riboflavin, nejancin dhe ekur. Nër të tjera banane përmbajnë edhe element ushqyves natural, si su dhe fruktoza kështu mblësuesit dalojnë më së miri në konsumimin e saj. Banania ku do në botë është një frutat më të konsumuar, ma dje më shumë së mola dhe portokalli, Nërsa në vendin ton, ajo mund tjetë edhe një nga frutat më të mirë të momentit. Por cilat janë benefitet e bananes? Jo vetë mollut, shpesh, përfitimet të organizmi një riot kjo frutu t'jav edhe në mënyrat të ndryshme. Por sumi një banane në ditë ndihmonë në lehtësimin e simptomave të djegjeve të stomakut, ndihmonë në mbrojtje kundur i farkte dhe goditjeve në tru. Ma dje, pas një studimi, banane ka rezultuat jetë fruti më i mirë, në ullje e reziku të problemit të qelizave renale për mbrojtjen nga sëmundjet kronike dhe sëmundjet kardiovaskulare. Bananet janë një aleati fuqishëm edhe për personat që vuajnë nga anemia, pra mdikmonë në furnizimin e trupit me gjak. Ky frut tropikal për ju që ushtroni në palestër do jetë të zgjidhje e mirë sa posgjojnë në mëngjes pa energji. Një ndryshe dhe burimi energjis, kjo përshkak se përmban vitamina dhe minerale nevojshme për trupin e njeriu. Madje ndihmon edhe në parandalimin e ngërçeve muskulare, në këtë mënyrë që njeriu mund të shtrojë për një orë në palestër pa asnjë problem. Krahas të gjitha sëmundjeve që lufton bananja, nevoja të tjera më të rëndësishme janë edhe në gjendjen psikologjike të njeriu. Në këtë kohë kur njerëzit ndikohen shumë nga gjërat të tjera fizike ose vizuale, Kjo në asjetë të fakti se bananja të shtonë humorin për shkak të përmbajtës dhe serotoninës. Për të që në më të qartë, serotonina është të hormoni lumëturjes që i bën njerëzit të ndjenë më të qetë, më të lumëtur dhe humor më të mirë. Kjo frut magjik, ndryshë nga të gjitha të mirat e larë përmandura, që të sonve sistemi nërvor në dihmon në largimin e depresionit, menagjimit e stresit, u temperaturën e trupit dhe i bën njerëzit më të qetë. Prandaj nëse ndjeni pa energji ose humor, konsumoni një bananë në ditë. Gjithashtu, banania mund të ofrojë shumë përfitime të tjera për organizmin tuaj dhe më njërë asë të si ju zgjeni të konsumoni, ajo mund tjetë të disi edhe me e vlefshme në mbrojtje të organizmi. Banania është një frut i pasur me lëndu shqyese, vitamina, fibra minerale, që qera naturale. Ja të shishme dhe konsumit të pak të ndy banane në dit për një muaj me rralë, mund të sjellë si përfitime më të mira në shëndet dhe në organizëm. Bananet janë një frut i pasur me lëndë ushqyese, vitamina, fibra, minerale dhe sheqera natyrale. Janë të shishme dhe konsumi i të paktën 2 banane në ditë për një muaj rresht mund të sjellë si përfitime të shumta në të mirë të organizmit tuaj. Ajo lufton dhe redukton stresin. Vitamina B, e cila gjendet me shumicën e bananeve, ka fuqi të konsiderueshme për të luftuar stresin. Bananët mund të ndihmojnë në para ndalimin e presionit të lartë të gjakut, dhe të mbrojnë trupin nga goditja në tru ose shëllë sulmi në zemër. Vëmëndje, informacione në këtë video ka në përqëllim të plotësojnë, të mosë zvëndësojnë në këshillan nga mjeku juaj, ose ofru e i kujdesit të uaj shëndetsor, dhe nuk ka në përqëllim që të mbulojnë të gjitha përdorimet të mundshme, masat para prake, ndërveprimet, ose dhe efektet e tyre negative në shëndetin të uaj. Pas i ta të gjonit këtë video, do juftoj ati bunit like dhe da shpërndani atë në profilin të uaj në mënyrë që do informohen dhe miqtë të tu.